fundjava gjatësinës së verës rrisi në mënyrë të ndjeshme qarkullimin e automjeteve që preferojnë të shkojnë drejt zonave turistike, ku bën pjesë edhe via bregdetare e Durrësit. Për këtë arsye, njësia e qarkullimit rrugor pranë drejtorisë së policisë së qarkut ka hartuar një plan masash për t'i paraprirë kësaj situate. Drejtuesi i saj, Valentin Floriri, thotë se po punohet me shërbim të përforcuar në këtë akse. Policia rrugore e Durrës ka marrë gjitha masat për përballimin me sukses të sezonit turistik. Akset kryesore dhe më problematike në akset Maminas Gjirilalcit, Maminas Unaza Shkozetit Plepa Golem, Ura Gjoles Fushkuri Thoman. Në këta akse për gjithë sezonin turistik janë me shërbimet përforcuara dhe monitorim për menaxhimin e trafikut në këta akse. Të gjitha shkelet të cilat janë burim aksidenti në qarkun e Durrësit dhe shkaktojnë sidomos parakalimet e gabume, përdorimi i aparatit celular, te kalimi në orat shpejtësisë dhe mos vendosja rrymit të sigurimit është nga ana shërbimeve të policisë rrugore janë të papafalshme dhe do merret mas administrative ndaj këtyre shkelëve. Segmenti rrugor Maminas Gjiri i Lalzit është nga më të frekuentuarit. Zoti Floriri ka paralajmëruar të gjithë drejtuesit e automjeteve që të zbatojnë rregullat e qarkullimit rrugor. Përndryshe, do të penalizohen. Shërbimet e policisë rrugore ju kërkojnë gjithë drejtuesit e mjete dhe i këshillojnë që të bëjnë kujdes me respektimin e normave të sjelljes, respektimin e rregullave të qarkullimit rrugor, mos me mbajtjen dhe rregullimin e shpejtësisë dhe mbajtjen e distancës nga mjetet, gjithashtu të bëjnë kujdes me përdorimin e celularit, me parakalimet e gabuar të cilat janë të shumta sidomos në aksin Maminas Gjirilalcit dhe Gjirilalcit Maminas. Gjithashtu shërbimet e policisë rrugore në këtë akse janë fleksibël dhe më problematik në përballimin me sukses dhe me shtimin me fluksin e madh të mjeteve është Maminas Gjirilalcit. Dhe këtu është përqendruar dhe puna jonë, sidomos në këtë aks, me gjitha shërbimet. Trafiki rënduar shënohet edhe në aksin Ura e Dajlanit Plepa gjatë kësaj periudhe, veçanërisht gjatë fundjavave.